Zëvendës trajneri i kombëtares, Ervin Bulku, preku disa lojtarë që janë në radarin e FSHF. Brian Gruda ka kërkuar të paktën edhe 2 vite të tjera kohë. Nelson Viper ndërkohë i është shmangur bisedave. Ndryshe mund të flitet për Arda Kurtulan, i cili ka lindur në Stamboll dhe është me 2 nënshtetësi. Ai ka spikatur me Göztepen në Superligën turke. Kurtulan është gati të luajë për Shqipërinë, por mbetet për të sqaruar situata me klubin turk për shkak të kufizimeve që lojtarët e huaj kanë. Kurtulan shikohet si opsion në vendin e Elseid Hysajt gjatë kësaj kohe, siç edhe vet Bulku u shpreh. Por Arda Kurtulan, Hysaj është një nga lojtarët më të mirë të ekipit shqiptar. Jo më kot ka arritur atë shifër rekord si askush më parë. E meriton. Prandaj themi se dera e ekipit kombëtar është e hapur. Që të futesh tek ajo derë, që është shumë e madhe për të ardhur në ekipin kombëtar. Është dëshirë e madhe që ne të kemi sa më shumë lojtar dhe sa më shumë cilësor. Për momentin, akoma nuk kemi gjetur një zëvendësues që të jetë në nivelin e Hysajt ose edhe më i mirë se Hysaj. Jemi në bisedime me Kurtulan. Është një lojtar që është aktivizuar me të gjithë ekipet e moshave dhe më së fundmi ka qenë me kombëtaren U21 të Alban Bushit. Por biseda e fundit që ka qenë, para ndeshjeve miqësore, nga trajneri dhe nga ne me babain, me Kurtulan vetë personalisht dhe me menaxherin e tij. Na ka kërkuar sepse ka një problem për çështjen e lojtarëve ekstrakomunitar. Pritet që Kurtulan të ndryshojë skuadër ose të sqarojë skuadrën e tij me klubin ku ndodhet për momentin. Dhe presim dhe shpresojmë shumë që ta kemi në ndeshjet zyrtare, nëse trajneri ynë vendos që ta kemi pjesë të grupit. U shpreh Bulku në emisionin Në shtëpinë e futbollit, por rastin e Kurtulan. Kurtulan vlerësohet aktualisht 7 milion euro në tregun e Transfermarkt. Një shifër që do e vendoste në vendin e 5 në listën e lojtarëve të kombëtares. Por janë interesuar ndo të tjerë edhe Fenerbahçe me Galatasarajin, ndërsa nuk përjashtohet mundësia e transferimit jashtë Turqisë. Ervin Bulku, ndihmës trajneri Maran te kombëtarja shqiptare, ka folur për disa çështje me rëndësi për të ardhmen. Si asnjëherë më parë, Bulku i preku të gjitha prapaskenat me lojtarë që mund të luajnë me Shqipërinë në të ardhmen. Ndër të tjera, shfaqet edhe Adri Mehmeti. Ky i fundit luante me ekipin U15 të Shqipërisë para se Amerika ta merrte. Megjithatë, ekziston mundësia që të përfaqësojë sërish vendin e tij. Aktualisht po shkëlqen me New York Red Bulls në MLS. Është edhe Adri Mehmeti që aktivizohet në kampionatin amerikan. Është një lojtar që është aktivizuar me moshat tona. E njëjta gjë vlen edhe pas bisedës me babain e tij. Është në një moment që po aktivizohet rregullisht te skuadra e tij. Me ka kërkuar pak kohë të shikoj për të ardhmen e tij se çfarë do të ndodh. Duke parë se është një lojtar në moshë shumë të re, 2009, dhe po aktivizohet titullar me skuadrën e tij. Shpresojmë gjithmonë që të pranojë dhe të jetë pjesë e ekipit tonë kombëtar, u shpreh Bulku për emisionin Në shtëpinë e futbollit. Brian Gruda ka kërkuar të paktën edhe 2 vite të tjera kohë. Nëse Gjermania nuk e aktivizon me ekipin e parë, do të konsideronte fanellën kuqezi. Nelson Viper nuk është aktualisht i hapur me biseda, ndërsa shfaqet i hapur të luajë sërish me Gjermanin U21 në Europianin U21. Sa i përket Arda Kurtulan, dëshira qëndron për të përfaqësuar Shqipërinë, ku ka luajtur me moshat. Problem shfaqet vetëm kampionati turk, pasi nëse luan me Shqipërinë, do të konsiderohej lojtar ekstrakomunitar në Turqi. Brian Gruda i ka mbyllur derën për momentin FSHF, pasi ka shprehur sërish se nuk është interesuar për kalimin te Shqipëria. Gruda kërkon edhe 2 vite kohë. Zëvendës trajneri i kombëtares, Ervin Bulku, dha detaje edhe për Nelson Viper, i cili sipas Bulkut as nuk pranon që të ketë bisedë miqësore aktualisht. Duke parë edhe nevojat që ne kemi në skuadër, normal që dera e ekipit kombëtar është gjithmonë e hapur për të gjithë ato që dëshirojnë të përfaqësojnë ekipin kombëtar. Por po të ndalemi në emrat konkret, si Brian Gruda, ne kemi qenë gjatë gjithë kohës. Ftesa e parë ju ka bërë shumë vite më parë, që kur ishte 15 vjeç, me ekipet kombëtare të moshave. Por ai ka vendosur që të përfaqësonte moshat e Gjermanisë. Jo më larg se dje kam pasur një komunikim, unë personalisht me to, bashkë me trajnerin. Dhe na ka komunikuar nga menaxheri i tij që Brianin duhet ta lënë të qetë, dhe të paktën për 2 vite, ose edhe më shumë, sepse do që të përfaqësojë skuadrën përfaqësuese të Gjermanisë. Ne kemi bërë gjithçka. Është organizuar e gjithë drejtoria teknike dhe deri tek presidenti. Kemi kërkuar që të bëjmë një takim me to, por nuk na është mundësuar nga ana e lojtarit. Viper është e njëjta. Ndodhet për momentin në Shqipëri, është me pushime, sepse Shqipëria është e bukur dhe është vendi i tyre.
Ndodhet në pushime në Bregdetin e Jugut. Kemi komunikuar me të afërm të tij. Kemi kërkuar që ta takojmë, bashkë me trajnerin. Na ka komunikuar që për momentin jam me pushime, dhe nuk mund të kemi një takim ose bisedë miqësore me Viperin. Por mos harrojmë që nuk është momenti i parë që komunikojmë dhe kërkojmë të bëhen pjesë e Shqipërisë. Por Viper ka vendosur që europianin që do zhvillohet në vendin tonë, ta zhvillojë në kombëtaren e 21 vjeçarëve të Gjermanisë. U shpreh Bulku në emisionin në shtëpinë e futbollit.